Se janë dhe ca të tjerë që vijnë vërdall. I keni parë ju? Ca zogj të vegjël që vijnë vërdall e thonë: "Ne jemi të rinj, ne jemi rini." Ata rini kanë vetëm në moshën e kryetarëve të tyre. Ato parti të vogla janë cikli i dytë i farës së keqe të të ndjerës LSI. Dhe juve ju kujtohet mirë dhe shqiptarët e dinë mirë se ça kemi hequr, çfarë kemi hequr, duke i provuar të tëra. Dhe konkluzioni im është: sa më e vogël një parti, aq më të vogla interesat e atyre që e shesin veten për përfaqësues të interesave të mëdha.